Allora, il Tribunale di Roma, la prima... Një juri në Rom shpalli vendimin në gjyqin dhe 21 vjeçarit Finnegan Lee Elder dhe 20 vjeçarit Gabriel Natale Gjorth të akuzuar për vrasjen e zëvëndës shefit policis Mario Rega, antari trupave para ushtarake të karabinierisë italiane. Prokurorët argumentuan se të rinjtë Amerikanëse juan një komplot që përfshinte një çantë dhe një celular të vjedhur pas përpjekjes së tyre të dështuar për të bler kokainë në distriktin Trastevere të Romës. Dy të rinjtë dyshmuan se kishin paguar për kokainën, por nuk e kishin përdorur atë. Ata thanë se vepruan për t'u vetë mbrojtur, pasi menduan se dy oficerët ishin bandit që po i sulmonin. Oficeri ndjer Rega u caktua së bashku me një partner tjetër me uniform civile të ndiqte një përpjekje të raportuar për grabitje. E veja e tij, Rosa Maria Esilio, mbante një fotografi të bashortit ndërsa priste të dëgjonte vendimin. La sua integrità è stata difesa. Integriteti i tij u mbroi dhe u vërtetua, edhe pse u vu në provë përmes shumë aludimesh. Do doja vetëm të kthesha në shtëpi dhe ta gjeja aty. Ardhja sot këtu ishte si në ditën kur arrita në spital. Të dy amerikanët nga Kalifornia u shpallën gjithashtu fajtor për grabitje, sulm, rezistencë ndaj një zyrtari publik dhe mbajtje në një thike vdekje prurse parsyje. Avokati mbrojtës i të riut Elder e quajti vendimin përfundimtar një tur për Italinë.